Përshëndetje sërish, ky është flesh informativ i orës 9:30. Në seancën e parë të sesionit të ri parlamentar, kreu i kuvendit Gramoz Ruçi teksa analizoi gjë çka ndodhi në skenën politike shqiptare në 6 muajt e parë të këtij viti, deklaroi se sistemi demokratik shqiptar i shpëtoi anarkisë dhe kaosit, pavarësisht krizës politike. Kryeparlamentari Ruçi deklaroi dorën e shtrirë për konsensus politik me opozitën jashtë parlamentare, ndërsa Tauland Balla tha se kryeministri Rama pritet të depozitojë një amandament për forcimin e ligjit të dekriminalizimit, nisur nga rasti i Vazhlim Pjetrit në Shkodër. Sesioni i ri parlamentar nisi dje me konfliktin ballis partizan. Ftesa e kryeparlamentarit Ruçi për deputetët që t'i bashkohen festimave të 75 vjetorit të çlirimit ngjalli reagimin e kryetarit të ballit kombëtar, i cili kërkoi rishikimin e historisë. Pas Mediut dhe Dukës, dy aleatët e tjerë të Partisë Demokratike, LSI dhe PDK rikonfirmojnë qëndrimin e përbashkët të opozitës për mandatet, negociatat me Ramën apo aksionin politik. E vetmja pikë ku Nart Ndoka dhe Vetrit Vasili ndahen me njëri tjetrin është roli dhe qëndrimi i presidentit Meta. Struktura e posaçme kundër korrupsionit, e njohur si SPAK, është thuajse gati. Kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, Gent Ibrahimi, deklaroi për News24 se 5 prokurorë janë të gatshëm të emërohen pasi e kanë kaluar vettingun, ndërsa 5 të tjerë janë në një proces të avancuar. Sipas tij, do të pritet edhe 2 ose 3 javë që kjo strukturë të jetë gati për të nisur punën dhe që prokurorët të kenë një volum pune të përballueshëm. Drejtuesja e prokurorisë së Dibrës ka caktuar emrat e prokurorëve që do të hetojnë dosjen 184. Rifat Kojkue, Belina Zeneli do të hetojnë purgjimet ku dëgjohen zyrtarë të lartë socialistë, të cilët flasin për çështjen e votave, biseda që ngrenë dyshime për manipulim të rezultatit në zgjedhjet e pjesëme vendore në Dibër. Pas akuzave për kryebashkiakun e Vorës, Partia Demokratike akuzon kryeministrin se hesht dhe prokurorin se nuk vepron përballë denoncimit prej disa ditësh. Ish-deputeti demokrat Ervin Saliani kërkon largimin e qeverisë dhe hapjen rrugë të zgjedhjeve lokale dhe parlamentare me një qeveri tranzitore. Sekretari i përgjithshëm i kryeministrit Angela Ngaci merr kompetencat e ministrit të jashtëm për të autorizuar mbajtjen e një pasaporte diplomatike. VKM miratuar në qershor i merr në këtë mënyrë atributet ministrit të jashtëm, ndërsa në të specifikohen edhe persona që kanë të drejtë të mbajnë pasaportë diplomatike, duke përjashtuar kryetarin e opozitës dhe kryetarin e Bashkisë së Tiranës. Kemi interes të qartë ta sjellim të gjithë Ballkanin brenda Bashkimit Evropian, kështu shprehur përfaqësuesja e lartë për politikë të jashtme dhe sigurinë e BE, Federica Mogherini. Në konferencën e fundit me ambasadorët e BE-s, ajo theksoi se nëse nuk e bëjmë këtë do të pendohemi. 35 vjeçari Arjan Shaha, i cili vua nga problemet të shëndetit mendor, vrau me sepat babain e tij 77 vjeçar. Për 35 vjeçarin nga fshati Shalësi me Maliet, ky nuk është krimi i parë. Ai ka qenë i dënuar me 12 vite burg për tentativë vrasje të bashkëfshatarit të tij, ndërsa pas burgut tentoi të vriste edhe nënën dhe kushuririn. Policia e Tiranës vijon sekuestrimin e pamjeve të kamerave të sigurisë në zonat që frekuentonte 26 vjeçari Santiago Malko, pasi ka dyshime se ai është zhurmuar prej 6 muajsh. Atentatorët kanë shfrytzuar momentin kur Malko ka lëvizur pamjet të blinduar. Në kërkim policor janë shpallur 2 persona me precedent penal, të cilët pas vrasjes kanë thyer masën e sigurisë arrest shtëpia. Fermerët që shesin produktet e tyre me shumicë në tregun e Korçës sipas bashkisë mund t'i tregtojnë produktet nga ora 24 deri në orën 8 të mëngjesit. Kjo është zgjidhja që ofrohet pas protestave të këtyre të fundit ditën e djeshme, mundësi e cila duket se nuk është planuar nga fermerët, të cilët sipas bashkisë duhet të pajisen edhe me licencën për kacë. Universiteti Luar Rasti mirëpriti maturantët dhe studentët për të regjistruar për vitin e ri akademik. Mesatarja e lartë e maturantëve dhe interesimi në rritje është një vlerësim për stafin akademik, i cili është i angazhuar për të dhënë informacionin e duhur dhe për të orientuar saktë që zgjedhja e tyre të jetë e duhura për një punësim të sigurt nesër. Në Gjermani janë zhvilluar zgjedhjet parlamentare në 2 lande të rëndësishme, në Brandenburg dhe Saksoni. Sipas rezultateve të para, partitë CDU dhe SPD mbeten partitë kryesuese, por me humbje të ndjeshme në krahasim me zgjedhjet e mëparshme. Një varg me pasagjeru përfshi nga flakët teksa lundronte në det në Kaliforni me 39 persona në bord, 24 vjet janë konfirmuar të vdekur, ndërsa 9 të tjerë rezultojnë ende të zhdukur. Autoritetet kanë bërë të ditur se 6 anëtarë të ekuipazhit arritën të shpëtonin.
Paktën 5 persona kanë vdekur në Bahamas dhe shumë të plagosur si pasojë e uraganit Dorian. Stuhia e tmeshme ka shkatruar me qindra shtëpi, duke lënë shumë banor në qiell të hapur. Dorian është drejtuar për në Florida, ku milion amerikan kanë marrë urdhër evakuimit të detyrueshëm. Sipas sinoptikanëve, Florida goditet të martë nga uragani, i cili është në shkallën 5 të fortësisë dhe erat arrin në shpejtësi 285 km/h. Ishte flesh informativ i orës 9:30. Faleminderit për vëmendjen.